Monika Kryemadhi paralajmëroi rikthimin e Ilirmetës në LSI. Çfarë mendimi keni? A do ngrihet LSI-ja? Nuk ngrihet, nuk e meriton. Jo, do dy të ikin. Tutje. Nuk di çfarë them, mendoj se do ndihmoj patjetër që të ngrihet diçka. Besoj që 30% më mirë se ç'është tani. Për më tepër s'di çfarë them. A jep ndaj lek, a jep ndaj lek, jeni pyetur me lek. Asnjëherë. Sa? Po se meriton të të kishe për të bo bojtë se ishte si president, jo tani. Duhet, gjithë Ballkanin duhet kjesë një lëvizje tjetër të ri, mendoj. Pra duhet një primere? Po sigurisht. Nuk e meriton, jo fare, as njëri as tjetëri, absolutisht. Si duhet të bëhen se mu nuk më hiën pun fare as njëri as tjetëri? Ta nuk bën as njëri as tjetëri. Unë menoj këshu që ato nuk janë as i modhi as i vogli. Për mu... Ata luftojnë për vetën e vetë. Tu menoj unë duhet ngelen dy parti, se janë bo shumë kotë. Si që është në Amerikë, është 350 milion, ka dy parti, edhe këtu këshu të bohon. Se këto gjithë morin fonde nga paret e minje të ujet e tjetërit. Dy parti janë bolë këtu, 120 deputet. Amerika është 350 milion, ka 350 milion. Ne kemi 120 deputet që... Si duhet gjohë kuja, se s'po ne bëjnë gjohë as neve, as njerit.